mbi ishkrerët e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Pas gati 2 vite e gjysmë prej kur po qëndroj në paraburgim në Hagë, të hënën me 3 prill, do të njës gjukimi ndaj ishkrerëve të ushtrisë qilimtare të Kosovës, Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Jakub Krasniqit dhe Recep Selimit. Ishkrerët e UÇK-s akuzohen nga zyra e prokurorit të specializuar për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit, që dyshohet se ka ndodhur nga marsi i vitit 1998 dhe në shtator 1999, në disa lokacione të Kosovës, por edhe në Kukës dhe Cahan të Shqipërisë. Ndaj 4-shës rëndojnë 6 akuza për krime kundër njerëzimit, si përndjekje, burgosje, akte të tjera çnjërzore, tortur, vrasje e paligjshme, si dhe zhdukje me forcë e personave. Kurse për krime lufte rëndojnë 4 akuza, si arrestim dhe ndalim i paligjshëm ose arbitrar, trajtim mizor, tortur si dhe vrasje e paligjshme. Në akt akuz pretendohet se Thaçi, Veseli, Selimi dhe Krasniqi kanë përgjegjësi penale individuale për krime që u kryen në kontekstin e një konflikti të armatosur jo ndërkombëtar në Kosovë dhe ishin pjesë e një sulmi gjerësisht të përhapur dhe sistematik kundër personave që dyshohet se ishin kundër UÇK-s. Për të gjitha këto krime të pretenduara që nkarkohen nga ZPS-ja, ish presidenti Kosovës Hashim Thaçi, ish krye parlamentarët Kadri Veseli dhe Jakub Krasniqi dhe ish deputeti Recep Selimi janë deklaruar të pafajshëm në paraqitjet e para para gjykatës speciale. Me tu konfirmuar akt akuza për krime lufte, tashmë ish presidenti Hashim Thaçi, fillimisht dha dorëheqje nga pozita e presidentit të Republikës së Kosovës, derisa u nis në Hagë më 5 nëntor 2020. Unë sot jap dorëheqje nga pozita e presidentit të Republikës së Kosovës. Po atë dit, pas konfirmimit të akt akuzës, drejt Hagës udhtoi edhe Kadri Veseli, i cili po ashtu dha dorëheqje nga të gjitha pozitat që ushtronte. Kurse Jakub Krasniqi dhe Recep Selimi ishin nisur për në Hagë pas konfirmimit të akt akuzës ndaj tyre më 4 nëntor 2020. Pak dit pasi u dërgua në Hagë, ishkrerët e UÇK-s dolën para trupi gjykues, me qëras dëgjuan akuzat me të cilat ngarkohen, por të gjithë u vetë deklaruan të pafajshëm. Deklaruemi pafajshëm për gjitha pikat e akuzës si të pa qëndrushme. Më lejoni të deklaruam me bindje të plotë se jam tërsisht i pafajshëm në të gjitha pikat e akt akuzës. Nuk ndjehem fajtor e asë përgjegjës për asë një pikë që thuhet në akt akuzë. Unë deklarohem i pafajshëm në të gjitha pikat e akt akuzës. Debat të madhe, diskutime të shumta kishte ngjallur pjesa ku në akt akuzë ZPS-ja ushtrinë qirimtare të Kosovës e kishte përkufizuar si ndërmarje e përbashkët kriminale, për çka u shprehen të fyer edhe ata që po ngarkohen me këtu akuza. Në akt akuzë po na quni ndërmarje kriminale të përbashkët. Të gjithë së bashku ishim dhe jemi ndërmarje përbashkët qlirimtare dhe shtetë formuese. Që nga ajo kohë e deri më tani, janë bajtur 24 konferenca mbi ecurinë e çështjes, derisa këto seanca janë karakterizuar me përplasje e kritika të shumta të ekipeve mbrojtëse të ishkrerëve të UÇK-s, ndaj ZPS-s për termët e përdorura ndaj UÇK-s, për vonesa në nxjerrjen e materialeve, redaktimet e tepërta në akt akuzë, refuzimin e kërkesave të mbrojtjes, mosdorëzimi të listave të dëshmitarëve, provave shfaqësuese të mbrojtjes dhe materialet e tjera që i posedon prokuroria. Për të gjitha këto vonesa, ekipet mbrojtëse janë shprehur të frustruar, pasi sipas tyre janë të qëllimshme dhe kjo mund të vonoj edhe mëtej në nisjen e procesit gjyqësor.
Mes shumë polemikave, kritikave dhe zgjatjes së vazhdueshme të paraburgimeve të ish-krerëve të UÇK-s, pas shtyerjes së vazhdueshme për datën përfundimtare, në konferencën e fundit përgatitore u bë publike edhe data e fillimit të gjykimit, pra 3 prilli. Si pas për logaritjeve të paracitura nga ZPS-ja, kjo e fundit ka thonë se do t'i duhen 6 vjet e gjysmë që të paraces provat dhe të marrë në pyetje 312 dëshmitarët. Por këtë kohë e kanë cilësuar të tepërt gjykatësi dhe ekipët mbrojtëse. Gjykata speciale ka kërkuar nga zyra e prokurorit të specializuar dhe ekipët e mbrojtjes të reduktojnë kohën e përcaktuar për paraqitjen e provave dhe pyetjeve të dëshmitarëve në rastin e ish-krerëve të UÇK-s. Deri në fillimin e procesit gjyqësor, gjykata speciale ka refuzuar çdo kërkesë për mbrojtje në liri të ish-krerëve të Ushtrisë Qlirimtare të Kosovës. Politikani serb Boban Bogdanović, njëherësh kryetari i lëvizjes qytetare Odgovor.